أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Falënderimi të kënë Allahot të madhërishëm, atë e falënderojmë dhe vetëm për ti, falje dhe ndihmë kërkojmë. Ndërsa paqja, mëshira, selamet tona, përshëndetje tona të zemërta, i qofshin më të dashurit të Allahot Gjeleshanuhu Muhammedit Alehi Salatu e Selam, familjes e ti të pasër, shokve të ti besnik dhe gjithë ata që të ndjekin rrugën e ti deri në ditën e gjikimit. Ramazani, një muaj i vetëdijësimit. Thot Allahu i madhërishëm në surën Bekara të ajetit 184, në fund të ajetit thot kështu, Audhu billahi minash shejtani rajim, wa antasumu khairul lakum, in kuntum ta'lamun. Dhe nëse agjeroni, do tjetë më e dobishme për ju, nëse jeni ata të cilët jeni të vetëdijshëm. Një ndër aspektet dhe dobit e shumëta që ka ki muaj i shenjt i madhërishëm, është edhe efekti i ti në vetëdijësimin ton në aspektin psiqik, fizik dhe shpirtëror. Nëse dëshirojmë ta kuptojmë dhe ta zbërthejmë fjalën vetëdijësim, do të duhet t'ja bëjmë vetvetes son tre pyetje. Kush jam unë? Çka dëshiroj unë? Dhe si ndjehem unë? Dhe në këtë rast, muaj i bekuar i Ramazanit, ky muaj i shenjtë, ka një efekt mahnitës në vetëdijësimin tonë, në vetëdijësimin e besimtarit, duke ju përgjigjur në tre këto pyetje. Për pyetjen e parë, se kush jam unë, në raport me muajin e Ramazanit, ne përgjigjemi kështu. Pra na bën Ramazani të jemi të vetëdijshëm se kush jemi ne. Unë jam një rob i bindur, i thjesht, modest, ndaj Allahut Gjeleshanuhu, i cili i bindet Allahut plotësisht ndaj këti urdhëri agjerimit të muajt të Ramazanit dhe e zbaton këtë urdhër pa fije dyshimi. Prandaj, edhe Allahut Gjeleshanuhu nuk na krijoi neve përveç tjetër, përveç se të adhurojmë atë me bindje. Dhe ai në Kur'anin e madhërishëm thot, në surën Dhariyat, ajeti 56, A'udhu billahi minash shaitanir rajim, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Dhe nuk i krijova xhinët dhe njerëzit për tjetër vetëse të më adhurojnë. Po ashtu Ramazani na përgjigjet edhe në pyetjen e dytë, e cila është se çka dëshiroj unë apo çka tentoj, çka kam për qëllim unë me këtë muaj të Ramazanit. Dhe ky muaj i shenjtë i Ramazanit, duke filluar me bindje dhe kaluam disa ditë, duke i agjeruar me bindje të thellë në Allahun Gjeleshanuhu, s'ka dyshim se dëshira dhe qëllimi jon i vetëm është dhe mbi të gjitha është kënaqësia Allahut Gjeleshanuhu, të arrihet dashuria Allahut Gjeleshanuhu nda këti robit të dobët dhe të thjesht. Po ashtu, ne dëshirojmë dhe shpresojmë shumë edhe në shpërblimin Allahut Gjeleshanuhu, i cili ka thënë pejgamberi alayhi salam në muajin e Ramazanit, në fillimin e tij është rahme, mëshirë, në mesin e tij është maghfire, falje, dhe në fundin e tij është itq minan nar, shpëtim nga zjarri i xhehenemit. Pra e lutim Allahun xhelleshanuhu që të na mundsojë neve që me këtë adhurim të Ramazanit të shpërblehemi me shpërblimin e Allahut xhelleshanuhu, pra xhenetin. Po ashtu Ramazani përgjigjet edhe pyetjes së tretë, të cilën e bëm vetvetes son, e cila pyetje na bën që ne të jemi të vetëdijshëm nga ky muaj i madhërishëm, dhe ajo pyetje është se si ne ndjehemi me këtë muaj. Ndjenja jon s'ka dyshim pas bindjes tonë të thellë, e cila është se nuk ka dyshim se urdhri i Allahut duhet zbatohet, pastaj pas bindjes tonë se shpërblimi dhe ndëshkimi i takon vetëm Allahut dhe ne shpresojmë në shpërblimin e Allahut dhe qëllimi jon kryesor është kënaqësia e Allahut xhelleshanuhu. Dhe më në fund ne ndjehemi shumë krenar dhe ndjehemi me një moral të lartë, siç është ndjeje edhe pejgamberi alayhi salam ku Allahu xhelleshanuhu e përshkruan në Kur'an në surën Kalem ajeti 4, wa innaka la'ala khuluqin adhim, dhe se me vërtet ti Muhammed je me një moral të lartë dhe të graduar lartë, po ashtu të njëjtën krenari dhe moral të lartë duhet të ndjenë besimtarët të cilët janë vetëdijësuar nga ky muaj i shenjtë i Ramazanit, të cilët e kaluan pjesën më të madhe të këtij muajt
me bindje të thellë, me shpresë në shpërblim të Allahu Gjeleshanuhu dhe me ndjen të krenaris dhe me ndjen të lartë të moralit të tyre për shkak se ata i arritën të ja dalin në fund kësaj sprove apo këti testi, apo këti provimi që është nga Allahu Gjeleshanuhu. E lusim Allahu Gjeleshanuhu që të na pranoj ibadetet tona, që të na shtoj shpërblimin, sepse Allahu Gjeleshanuhu tha agjerimi është imi dhe une shpërblej për të. Dhe përfundimisht u përshëndes me përshëndetjen Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.